tani, un kam do insistoj tek pyetja, sipas teje, avokate apo me çdo profesion tjetër, një fëmijë 14 vjeç është në moshë madhore apo jo? Nuk është në moshë madhore. Unë dua të kundërshtoj ligjin, unë dua të kundërshtoj si ky ligj pabesisht ka ulur limitin e moshës. Dhe doktori në këtë rast, domethënë apo zotëria në këtë rast, ka shfrytzuar hapësirën ligjore dhe ne po bëkemi gabimin që po e paragjykokemi? Një njerëz që ka shfrytzuar hapësirën ligjore për të shfrytzuar të miturit? Ai zotëri është narcis, zotëri. Ju nuk keni një psikolog që t'ju analizonte. Ai ka manipuluar nëpërmjet fesë, nëpërmjet kushteve, ai e di shumë mirë. Por ai është narcis, që do të thotë, një personalitet publik i atij njeriu nuk ka lidhje me jetën e. E kuptoj, mund kemi një problem me Skype-in, po mund ta kthejmë përsëri Migenën. Shiko, ne nuk e sillim Migenën edhe zërin e Migenës dhe mendimin e Migenës për t'i dal kontra pedal, po themi shqetësimit publik. Migena të dëgjoj shumë mirë. Po sigurisht kjo është mënyra se si e shohin një pjesë të histori, e një pjesë tjetër mund ta shohin në një mënyrë tjetër, se ku është e vërteta këtu dhe çfarë realisht duhet ne të ngacmojmë për të ndryshuar. Mirë është pa paragjykuar njëri tjetrin të mundohemi ta kuptojmë. A ti bëj një pyetje, a mund të bëj një pyetje edhe më zgjidhje? Jo, dua të pyes pak Arbrin. Këtu jemi do ta ngacmojmë, le të themi Migenën, Migena do të na ngacmoj ne ligjërisht. Ligjërisht. Tani ta marrim për një moment që nuk do kishim fare të bëjmë me një të mitur. Pra do kishte vetëm 3 gra, të cilat janë të rritura, me vullnetin e tyre të lirë, jetojnë brenda të njëjtës hapësirë, apo në ambjente të ndryshme, sepse. Sigurisht që shteti shqiptar me kushtetutën e 98-s, po bëjmë histori 30-40-50, me kushtetutën e 98-s është një shtet laik, që do të thotë, pavarësisht besimit,